Të dilën qytetarët janë thirrur për të zgjedhur kryebashkiakët dhe këshillat e rinj bashkiak. Në garën për pushtetin vendor janë 38 parti dhe 2 koalicione me 144 kandidat për karriken e të parit të qytetit dhe 23.907 për qeveritë vendore. Thirrja për zgjedhësit nga komisioneri Ilirian Celibashi, që udhëheq procesi zgjedhor, është të kontrollojnë vendodhjen e qendrës së tyre të votimit. Këtë mund ta bëjnë nëpërmjet aplikacionit të ri të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nëpërmjet portalit i Albania. Njëkohësisht të verifikojnë edhe dokumentet e identifikimit, edhe në rastin kur ky dokument identifikimi ju ka skaduar afati vlefshmërisë, pasi vlefshmëria e dokumentit të identifikimit të letër njoftimit është zgjatur deri në fund të muajit maj. Ndërsa partitë politike në garë janë në heshtje elektorale për një proces në kufit e qytetësisë, vetë përmbajtja është ajo që dëshirohet. Partitë politike kanë njerëzit e tyre në komisionet e qendrave të votimit dhe në komisionet zonale të administrimit zgjedhor, në grupet e numërimit, do të thotë që kanë një përgjegjësi raport me mirë administrimin e procesit zgjedhor dhe është e rëndësishme që ta ushtrojnë këtë përgjegjësi në mënyrë korrekte, të ndershme, pa parë interesat e tyre politike, pa i vendosur antarët e këtyre komisioneve apo këtë pjesë të administratës zgjedhore në presionin e interesave të tyre politike. Urojmë që ta bëjnë. Nga Ilirian Celibashi kërkohet që votuesit e Kamzës, Vorës dhe Elbasanit të shfrytëzojnë orët e fundit për të mësuar përdorimin e pajisjes elektronike të votimit. Të ndjekin dhe të konsultojnë rrjetet sociale të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, faqen e internetit të KQZ-s, po ashtu dhe aplikacionin KQZ për të parë se si janë procedurat e votimit elektronik. Shetësia e votës së tyre nëpërmjet pajisjeve të elektronike të identifikimit është të votimit është e garantuar 100%. Edhe kjo fushatë elektorale u shenjua nga incidentet e kallëzime për shitblerje votash. Për të mos cënuar zgjedhjet nga ngjarje të tilla, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve kërkoi nga organet ligjzbatuese më të mirë në funksionimin e tyre deri në mbyllje të procesit të votimit dhe atit të numërimit. Për të komunikuar sipas rastit, çështje të cilat meritojnë që të adresojnë shpejt me qëllim që të sigurohet integriteti i procesit zgjedhor maksimalisht. Me gjithë të dhënën që në Shqipëri pjesëmarrja në zgjedhje cilësohet e kënaqshme, apeli për sa më shumë qytetarë në kutitë e votimit nuk është asnjëherë i tepërt. Është ushtrim demokracie pjesëmarrja në votim, por kështu është më. Po as nga KQZ është vendosur që në ato qendra të votimit ku do të ketë mungesë të operatorëve për administrimin e pajisjeve të identifikimit elektronik, identifikimi i zgjedhësve do të bëhet me listën e zakonshme në letër.